Pas rreth 12 orësh debati, majoraca miratoi me votat e saj projekt ligjin që i hap rrugë ndërtimit të teatrit të ri kombëtar. 12 votimi me 75 vota miratohet edhe ndërsi. 75 deputetë të majorancës votuan në një situatë tensionuar. Opozita ishte ngritur e gjitha në këmp, në shenjë proteste. Situata u ndez më tepër, në momentin kur ligjvënësit e pakicës goditën me kartona kryeministrin, urdhrin e dha vetë Lulzim Basha. E pas këti momenti, deputetet e PD-s dhe LSI-s braktisën salën. Për ata nuk ishin të vetmit që nuk votuan ligjin e tërsi, edhe ministri për diasporën, Pandeli Majko, nuk ishte në salë në momentin e votimit të draftit të qeverisë. Më herët gjatë seancës maraton, lideri i opozitës Lulzim Basha, e cilësoi çështjen e prishjes së teatrit kombëtar si tregues të keq qeverisjes së kryeministrit Edi Rama. Aty janë bërë bashk etja Edi Ramës përpara, duke zhvatur pronat publike për të ndërtuar dhe marrë pjesën e tij, me qëllimin e tij për të pastruar paratë e drogës që do të financojnë këtë projekt masiv prej qindra milion dollarësh, me projektin e tij për të përqendruar gjithë ekonominë në pagduar, duke bërë këtë projekt me oligarkun e preferuar dhe me arkitektin e preferuar. Për të rrëzuar argumentet e opozitës, me gjuhën e shifrave foli ministri Ahmetaj, sipas të cilit tokat rruallë e teatrit nuk preket. Shifrat janë kokë forte, e njëjta pronë që është sot, e njëjta pronë do ngelet. Metrat katror të ndërtimit janë 1126 sot, do jenë 9000 nesër, e treta që është baza kryesore, buxheti i shtetit harxhon 0 lek. Tashmë çështja e teatrit të ri kombëtar është në duar të presidentit të Republikës Ilir Meta, nëse do ta dekretoj apo do ta kthej për rishqyrtim.